Fshati Cërmjan i komunës së Gjakovës është pjesë e historisë së ndritshme për emancipim e shkollim shqip. Këtu, shumë herët që në vitin 1917 kishin filluar celulat e para të mësimit të shkronjave shqipe. Shfrytëzoi rasti që të edukoheshin nxënësit e parë në gjuhën shqipe në përgjamit e fshatit. Pas një pauze disa vjeçare, pas luftës së dytë botërore, hapën shkollat shqipe. Konservatizmat ishin më të theksuar në këto anë. Tushkaja Gjakoves ishte pjesë rurale dhe të luftoi analfabetizmi në të njëjtën kohë me konservatizmat e egër të asaj kohe ishte mund e sfide kohës. Nuk është ambise, as femër që merret vetëm me pundore. Është një grua e përkryer, që pundora i solli fat. Vyeshmëria e bëri të madhe, ndërkohë emancipimi dhe shkollimi e ngriti në piedestal. Të partë, kanë thonë një thanje popullore, ma mirë me ditë se me pasë. Dituria është pasurie e madhe, askush nuk mund ta merr. Ajo ju vjen shumë çdo njenit, t'jeni shkolluar, t'jeni emancipuar për familje, për brez, si vjen. Hate Hasi, myrë të i quhet. Është mësuesja e parë në treven e dushkajës së Gjakovës. Femër, e cila krah me meshkujt e shumët, sfiduan kohën dhe ju përkushtuan emancipimit. Plot 40 vite punë të palodhshme, edukim, emancipim e këshillat e shumta gjeneratave teksajane. Fshati i lindjes së saj Cërmjani, hatën e ka mburrje dhe shembull për shumë femra tjera. Shokët e mi, ky është drejtori si ka qenë, si ka punu këto sa vjetë, halet ki punu? 4 vjetë. 4 vjetë. Ky më zli okshini, si ma ka pro shpirët e në fjetë pe klasë para, dhej në shkollët mes me tash së dhej dhe në benzen. Ky o Gjafer Hasi, gjalli në ajë se kam edhe ky vëllaj gazepi në kam avon. Generata e unë, burëmi edhe kërnjohë me hatin, që këmi pas rast. Tjemi në shkollë së bashku, në punë së bashku, hata ka qenë një vajzë e mirë, një zonëse e mirë, është kolegë e mirë dhe shoqë e mirë. Kemi shumë raste për shumë që në kemë mundëm i përmendë, po
Në ndërto, i përmend i udhëtimet që kemi pasur prej Gjakovit deri në Qermjan, kom, nuk ka qenë vetëm hata, po kanë qenë edhe disa vajza tjera, si për shembull Dushe Basha, Sofe Saliu, Ateme Rama, Gjaferi, Daud Morseli, Ali Hasi, e tjere, tjere si tash, po qenë një grup, komplet, ka qenë edhe prej Becit, Daud Sherifi, po si të tata, Uzdi Mirta, bashkëshortin Hac, Kysmete, Mirta, Plet, u të ishin prej Gjakove dhe në Cermjan, kom. Më kujtohen se sot, ne kishin ble do këpuca, Agja ne kish ble, se une me bashkë me djallin e Agjës ishim në gjenerat, e ne kish ble kaj par këpuca, në u do kësin, jemi bo qerak. Edhe shkojshim shkollë, mirë po atëherë kanë qenë kushtet shumë shtira për një lapës, u duke një javë ditë mi bo lutja Agjës me na ble. Mirë po ma vonë, erdhen paka shumë tu vlerësu edhe pak shkollën asin se për para si kanë vënur anësi, qaqë sa duhet. Vlave ishë mbështetje e imja, Indiri Ali Hasi, edhe Dajt. Dajt i këmë pas shkollu, ata gjithmonë kanë insistu që unë të shkollohëm. Mirë po e pa mundu në konë që unë me depërtu më shkollu, se familja ishin fetar të mdhaj edhe pa mundën vajzat më shkollu. Djemët kanë qenë vështirë më shkollu në vajzat. Kush ishte ai që insistoi që të nxorr nga ajo situatë? Daja i vogël, shku me nonën te Daja dhe ndërkohë nona pe i tregon se djali i kunatit u regjistru në shkollë të mesme. Unë e kreva klasën e tete dhe mu më ndërprej në shpi. Mirë po, masi qilu ma ty, doja tha, ata regjistraju në tha, që i kënë tha në gjimnaz, njona jo, tha, zban kërqysh, tha, me bo mi regjistru, tha, mu më qëtë pishpije, tha, plake, për burt vetin. Tha, jo, dhe tha, si më ka edhe vetin, tha, doj mi regjistru. Tha, dhe me qëtë asin, se të pyti njonën, doja heq më regjistraj. Kur erë i tha unë e kumë regjistru, tha në shkollë, tha ti bëshka të dushë. Tha jo vëlla, tha unë e s'kom ku shkaj në shpi. Erë daja më bashkë me nonë në asipi të regon babës, tha s'pas ke bo mirë heqë. Për atë po ka qenë problem. Ka qenë pasan problem që u mërsh në shumë. Jo vëlla që ka boni, jo që e vajtë në shkollë, jo. Pak në ashtim, mentaliteti atë e kohën, e bëj ka të vetën që pak më distancu për i disa familjeve që kësë familje s'ka bonë. Mirë për dikurën për një komanda në që një periullë shumë shpet, ndryshoj e mentalitetet dhe tjerë të vëndën që aja rrugë të kërët në të ma që dhumë në disa ato që ishë maherët. Edhe gjatë rrugës, edhe gjatë rrugës ato që kaleshim jo së kërë shatit, po së ku me kanë lazën edhe mosra bashkë, e kemi përkra dhe kemi deshë, që këta këtë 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 unë për vetë nuk kam botërë, po këta më kanë ma falë si botërë, edhe atër, bashkë më dhe pak ma tje për mu me më prakra, po më këtë jetë për të asërë, botërë më. E më tjerë, në dukur ka pëshë për mamë. Unë njo hatën edhe si në zanëse e shkollës fillore, sepse shkollën fillore, cik në lartë akon kryrë dhe vetë këtu. Isha një generatë, dy, për para, por e mbaj fort mirë mamë. Një nëzënë se shëmbullore e urë të sjellëshme, mbi të gjitha me një edukatë shëndosh, këto virtyte kanë përcjell gjatë gjithë jetës. Po më kujtohet se grumullu bashkëshkojshim nëzënësat e Cremjanit, Becit, Dëvraniqit, krejt grumullu shkojshim prej Gjakove vishim dejka të bisedu, të përsërit mësimet, më ndej ishim klirën me zveti, bëshim hajgara, rruga shkoj ke shumë shpejt, edhe nuk e nishim, edhe pse hekshim, nuk e nishim. Mirë po kur vishim shpejt, ishim të lodhën, dërmumi, në kishreshiv, në bora, në aseo, duke u përgadit për dy ditë, mi tjerë tesha të mu përgadit, të mu la, mu pastro dhe mu këthuja petë, kom.
Hate Hasi është njëra ndër vajzat e para të këtij lokaliteti që mori ullën e shkollimit. Ka qenë shumë vështirë para 40 vjetëve dërgohen vajzat në shkollë. Mirë po, prindi i Hate Hasit, Agja Mjeftar, një njëri larkë pamës, njëri arsim dashës, ai mori guximin dhe i dërgoj në shkollë jo vetëm Haten, por edhe vajzat tjera. Me pas një shoqëri të emancipume, duhet të emanciposh femrën. Këtu kontributin më të madh e kanë dhënë printon. Në mbështetjen e Dajve, Pana shkalu edhe vllaun e madh Aleun, djalin e Agjës Gjafirin, që e kanë përkrah, e kanë mbështet në çdo hap të saj. Pra, kjo ishte një model i mirë për femrën shqiptare, gjatë që shërbeu për hapjen e rrugës, për shkollimin e tyre në tre vendon të dushkajës. Jo vetë motrat e saj, po dhe shumë femna tjera u shkollun. Në 64, jam regjistru në shkollë normale 5 vjeqare në Deqen. 3 vjetë i kreva në Deqen. Doja më për cjelke, edhe në mram je dilshin e mpritshin se kanë qenë mësimi ka qenë në ndrimi dytë edhe ulsheshin vonë për natë që kishme më pritë edhe me marë dhe më quë. Se tash më kishë marë, më kishë qitë në shkollë, tash me ndoj ke që mës t'i ndodhë në isan edhe i krejva 3 vjetë, mas 3 vjetë që i krejva në Deqan u regjistrova edhe 2 vjetë në Gjakovë, u bashkan gjitha shkollës normale, po ata djalin e Agjës edhe vllaun. Një femën e asaj kohë që ka dashtë vetë të emancipohet, të shkollohet, të ngritet, a dashtë të jetë guximtare në një, të jetë e ngritun, do të thotë nxënës e mirë, edhe një herit të ketë përkrahje për rrethit, për familjes. Hata e ka gjetë veten se ka pas përkrahjen prej familjes edhe përkrahjen prej rrethit aty ku ka jetu, kështu që ajo ka marr atë guxim edhe është shkulluar. Pas mbarimit të shkollës normale në Gjakov, mësuesja Hat kontributin e saj në edukim e filloi në fshatin e saj në Cërmjan. Shquhet për urtësi, për punë dhe korrektësi. Ndi vetën shumë të privilegjuar që të flas për mësuesën e Hatë si një afërditë e dytë e fshatit, si që thënë të dhe Spasio. Kjo është një mësuesitore e cila ka hapë rrugë edhe për gjeneratat e tjera pasaj dhe shkolla jonë ka pas fat që ta ketë këtë mësuese që nga fillimi edhe deri më tani që ka përcjell gjenerata me një sukses shumë të madh. Mësuesja Hatë është një bashkëpunëtore e ngushtë, është afërt me prind, është afërt me arsimtar, komunikojnë edhe jep gjithmonë këshilla gjeneratave që vinë edhe janë prezent këtu. Ka një karakter shumë të fortë, ka vetë besim, ka palodhshmëri në punë për kundra vjetëve, ka një qëndrim dinitoz dhe kjo boni që të gëzojnë një respekt shumë të madhë në masën e gjërë ku edhe e qujten afërdita dushkajës. Kemi punu bashkë vitet tonë. 15 vite unë e kom punu në shkollë edhe aty, edhe ajo ka kontribu si mësuse, ka qenë punëtore, ka qenë rregullt, ka qenë pse edhe vendase aty, ka qenë afërt me thmi, ka punu, ka qenë afërt me neve që ne kemi udhtu për qytetit e në fshat, ajo ka qenë bujare, në ka prit mirë, kisha me referu vetëm momentet mira që kemi pas në prejsaj, kur ne udhëtojshim kom, s'kemi pas autobus të shkojmë deri në fshat prej qytetit, kështu që shkojshim kom, nuk kishim forcë të kthehem prap mas, edhe në mrami me qim atje, Hata disa herë në ka afruhe bujarin e sajne, e ka pas një familjet mirë, qënosh, motra, vlazen, të gjithë masaj, se kjo ka qenë si fëmijë madhë aty, janë shkollu edhe ata, edhe modrat, edhe vlaznit e vetë, edhe na kanë pritë mirë, kanë qenë bujarë, njërës, familje ngratë, të më thonë, dirën qelë për gjithë.
palodhshme dhe plot elan pune, mësuesja Hat me të drejtë quhet afërdite të Ushkajes, kurse vrezat e shumë që mësoi dhe edukoi i janë mirënjohës për gjithë punën e saj të palodhshme. Që 40 vjet ish pala luft analfabetizmit edhe gjindem mes këtyne lulave. Si stat një tha një kineze, një investafsh për një vit, kim jel misër, një investafsh për një dekad, mjel pem, një investafsh, ndërsa një investafsh për një shekull, ki investu në nërsim. Une e kom zjedh investimin tam në nërsim. Ishte knajsi kur në karë mësusja, por mësusjat ka qenë femë në por në rajonin e Dushkojës, si femën e Macipunit, si femën që ka ky shkollën, ka këtu fshatit, ka qenë një rreze dritë edhe për shkollën, edhe për fshatin, edhe për të gjitha shtresat. Po, ka qenë më e modhja ajo që ajo ka qenë shumë afër nesh, edhe ne e kem po të mësuesat një përkthelje, ka qenë një urrëfyse për neve se çka na pret erdhme jonë, ku do të shkojmë ne prej bonkave të shkollës fillore në atë kohë. Sa gëzim që kemi sot, që se kishin kur me parë, që shoqërohet me këngë lotë për mësuesin tonë të parë. Erdhën e fshatë si afër ditë, na mori për shtëpije për në klasë, për të na dhënë diturinë që atëherë se kemi pasë. Dihet se shumë pjesë të Kosovës, sidomos pjesë rurale, ishin të mbushura me konservatizëm. Si ja arriti mësuesja Hat që ta luftoi konservatizmin dhe të emancipoi femrën atë ku? Ne kemi jetu në prato familje atër, i kena po edhe ato komente që i kanë dhënë të vjetrit, unë vetëm kisha me tregu për babën tim. Ne në atë ku në mshat kena jetu si familje e madhe, e shumantarëshe, pastaj baba im ka qenë një njerë që ka ngulit në mendin e tij, ka qenë një fanatik i madh dhe me rezerve ka kthyer zhvillimin sidomos të femrës. Mirë po, sjelljet e mësuesës sot, jeta e saj në shkollë, jeta e saj në familje, jeta e saj në autobus, sjelljet e saj në rrugë, gjithkund ku është duk, e ka bërë edhe babën tim të ndjerin, më fol me më kthyi më pas një që kujtohet sikur sot, që thonë të kështu që mi posë edhe 100 vajza me ditë që mbonë së kur që ka miftar Alis, a ludojke në mësusën Hat, se miftar ka posë i ndjerë i baba i mësusën Hat emrin, i kisha që të gjitha mi shkullu me ditë që bonë shumë se Hat. Dhe më thonë, kër aja ka rritë me silin e vetë, edhe babën tim me bindë që është i domosdoshëm shkollimi femnës edhe është e nevojshme edhe për shëshqinë edhe për familjën e për gjitha. Abetarja e shkronja Shqipe janë pjek e janë rritë bashkë me mësuesën Hat. Se cilja shkronja alfabetit është simbolike dijes dhe ka jo, kurse se cilin zëndës në klasën e saj dalon dhe dashuron shkronja në alfabetit. Në kokat e tyre, se cila ditë e re pajiset me kapelat e reja, kurse një ditë e re pason me vargise shkronjash nga abetarja, për të vazhduar e deri në fund shkrim leximin e gjuhën e bukur Shqipe. Mosi drejtor më habit fakti se mësuesja Hat kaq ka një elan pune, sa që prej saj nuk e kom besuar që në 40 vjet punë të ka prap atë elanin që e ka pasur nga fillimi. Edhe pse në reforma të reja tash, kur ne veç kemi filluar dhe po shifet rezultati aty në reformë. E pikrisht, kja e ka zonë hapin dhe për reflektohet në procesin e doktë e arsimuar. Ishte am e ne blet zgjoj, si bilbili ligjeronte, qëfar nuk dintëm ajo na mësoj, që gjdo kush të na lakmonte. E kuptoj mësuesën si përherë, që trukisim në dritare, ishte lule në panverë, dalë ndyshe lajmëtare.
shkollimi i saj është një shkollim që ka i merituar. Pastaj si mësues e mirë ditët e para dhe më vonë me ndryshimet që janë bërë në arsim, ka ditë që edhe pse ka pas një mosh, ka ditë të ndryshoj. Dhe sot është një ndër mësueset më të mira, më me thënë lirisht është mësuese solide, që din të ndryshoj dhe din të rrok ato çka e kërkon arsimi sot në Kosovar. Edhe pse ka një mosh, edhe pse ka bërë 40 vjet në arsim, prapse prap është mjaft kreative, prapse prap është mjaft e afërt me nxënës, edhe më thënë lirisht se është një shembull që mund të më dhonë mësuesve dhe mësuesve të tjerë që punojnë me te, po edhe mësuesve të tashëm, por edhe fëmijëve që ajo ka mësuar në të ardhmen që të bëhen fëmijë ose mësues të mirë ose të bëhen intelektual të mirë. Lirisht më thonë se prej saj ka ndalë një grup i madh intelektualëve se sot më me thonë ka dhe mësus, ka dhe mje, ka dhe profesionet ndryshme tjerat, e që lirisht kur pyt njëri unë qytet ose i pyt diku, thonë me plët gojen në kam su hata dhe jem zonësat hatës. Në më thonë hata dikur ka qenë mirë, ka qenë mësus e mirë, pastaj adhetare mirë, pastaj edukatore mirë, nanë mirë, edhe sot prapë është mbetë mësus e mirë. Ne falendurëm mësusin hatë, prej aty në banë ka shkollës atërë, prej aty në fjallëve të ngrata, prej se bindje si në kamë se atë, kemë dalë jove të mënë për në shumë kuadra tjere të profilit të ndryshme që kanë dalë qënë sot në për onë e kanë Kosovës dhe jashtë Kosovës. Ka dalë kuadra të mira, ka qenë hapat e parë që Dushkaja ka fillu atër me nëzirë kuadra të veta. Pastaj, si e dhe mësusë sot jove tëm që i ka bindë që djemë në atë kohë të qojnë edhe të shkollohën e të ngritin, po i ka binë shatarët asaj të reve që është e nevojshme dhe do mëzdojshme për kombin tonë që të shkojnë edhe fenmet e të emancipohen. Edhe tërë me matë bindje, shumë vajzat e Dushkojës, po atë Sërmjonit, të gjitha të në pjesëve të shatrave të Dushkojës kanë fillu dhe kemë sot edhe vajzat e tjera që kanë që e në zhvillua dhe kanë kry shkollet të ndryshme, kanë dalë profilit të ndryshme. Mirë po mësusja atë ishte e veçante dhe ishte mësusja parë, ishte e femna parë më cipune, që javlin që e ishte urdhërfysja e djemve dhe të vajzave të asetreve. Nëse familje bërti ma të knasin edhe sëtë, 40 vite ma heret, që e kem mësusën e parë në këtë rajën, edhe femra parë që atëherë hapi rrugë për femra tira, dhe më na është duke ma analfabetizmin në thojza tash se më nuk ekziston, po edhe sot kërnuhëm që na si familje metëm një farloj dokumenti apo si shtyllë që e shtym halën apo femrën e parë që ajo sot shkollohet, ta rrinë tjetë mësuse për 20 vite më radhë, kurse pas saj familja jo në trashërgën një numër të matë trasimtarve, shka edhe sot e tutje kemë dhe studenta atje që jenë këtë rrugë të shkollës, dhe mund të vinë dhejtë e arsimi. Pra për neve, arsimi ka qenë është dhe do tjetë gjithmonë shtyllë e parë. Kisha me e përësit gjeneratat e reja, që mos të alon librin anësh e të plurinosët, po letë ledzojnë e letë mësojnë sa ma shumë për fmit e tyne, për gjeneratat e reja, që t'i jepin kontribut vendit vetë, e familjes vetë. Se pa një familje të shnosh nuk ka ardhëmëri.